Shqipëria ka tani për talin e vetë për të sinjalizuar ekstremizmin e dhunshëm online që haset në faqet e internetit. Kjo është nisma e re kundër ekstremizmit të dhunshëm dhe për të shmangur radikalizimin e të rinjve shqiptar. Portali kombëtar për sinjalizimin e faqeve të internetit me përmbajtje të paligjshme është fryti bashkëpunimit mes Akademisë së Studimeve Politike dhe Qendrës së Koordinimit kundër ekstremizmit të dhunshëm, ndërsa projekti është mbështetur nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Qëllimi sipas autorëve është që të krijohet një hapësirë sigurt online nga ekstremizmi i dhunshëm dhe të parandalohet zgjerimi më tejshëm i kësaj dukurie duke i fshirë mesazhet ekstremiste sa më shpejt dhe jo duke i lënë online ato për disa vite siç ndodh deri tani. Çdo mesazh që është i jashtëlidhshëm në realitet është i jashtëlidhshëm edhe online. Kjo është politika e cila është duke u trajtuar seriozisht edhe është marrë në gjithë vendet europiane dhe vendet e tjera për të përballuar mesazhet që kanë lidhje me ekstremizmin e dhunshëm, mesazhet e urrejtjes, racizmin, ksenofobin, por edhe pedofilin edhe mesazhet të tjera të cilat qarkullojnë në online. Portali i siguruar nga Agjencia Kombëtare për Certifikimin Elektronik dhe Sigurinë Kibernetike vlerësohet si një mekanizëm i ri për veprimtarët e organizatave të shoqërisë civile, si dhe përfaqësuesit e shkollave dhe të komuniteteve të ndryshme, të cilët ndeshin sjellje të rrezikshme online dhe duhet të sinjalizojnë për to, duke ndihmuar në fshirjen e shpejtë të mesazheve që nxitin urrejtjen, ksenofobinë, ekstremizmin dhe abuzimin seksual të fëmijëve. Sipas një monitorimi nga Akademia e Studimeve Politike mbi platformat online në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, mediat sociale në gjuhën shqipe dhe në faqe webi vazhdojnë të përhapin propagandë ekstremizmit dhunshëm dhe shumica e ndjekësve të tyre i përkasin grup moshave 15 deri 25 vjeç, kryesisht nga shtresa të varfra në periferi të qendrave të mëdha. Dhe kjo, të paktën në rastin tonë, do e lejoj qendrën e koordinimit kundër ekstremizmit dhunshëm si agjenci e butë, pra e qasjes së butë, të marri masa duke punuar me shkollat, duke punuar me pushtetin vendor, duke punuar me vetë aktorët e vijës parë që mund të jenë për shkakun njësi të mbrojtjes së fëmijëve apo oficerët e policimit në komunitet, apo shpeshherë pse jo edhe organizatat e shoqërisë civile në bashkëpunim me zyrtar të universiteteve apo dhe zyrtar të bashkive tona. Ekspertët këmbgulin për një njohje të hershme të këtyre dukurive që në fillesat e tyre kur edhe ndërhyrjet mund të jenë më të lehta. Studimet theksojnë se rreziku i propagandës ekstremiste dhe radikale realizimi online vazhdon të jetë i lartë sepse vjen nga shumë shtete dhe disa kontinente. Por një pjesë e madhe e pëlqimeve dhe shkarkimeve të këtyre materialeve vijnë nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Këto tre vende kishin në rreth 500 njerëz të rekrutuar gjatë konfliktit në Siri dhe Irak gjatë viteve 2014-2017. Afro 70% e propagandës për ekstremizëm dhe radikalizim përmban premtime të rreme për një jetë më të mirë dhe zgjidhjen e hallëve, varfërisë dhe diskriminimit. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.